Do t'jemi tani me kryeministrin Rama, i cili inspekton punimet në rrugën Dukat Sinan. Me gjithë prodhimin blektoral e tjerë e tjerë. Kjo zonë, nga i zonë produse ushqimeve më të shishme të malësisë të jugut, që braktise dhe që vetëm mbijetonte, pra pjesë që vazhdonte të mbijetonte këtu, po të tani në një pikë furnizimi për gjithë turizmin e Bregdetit poshtë, që nga Vlora deri në Mar e deri në Borsh. Okej, okay, ishim me kryeministrin Rama, sa i takon pikërisht asaj që tregova edhe më herët në lidhje me punimet ose më saktë inspektimin nga ana e tij, i shoqëruar sigurisht nga ministria e infrastrukturës Belinda Balluku, inspektimet e punimeve në rrugën Dukaj Sinanaj, pra që lidh bashkinë e Tepelenës me bashkinë e Vlorës, tashmë ka përfunduar në 75% të volumit të punimeve. Në shtator rruga do të jetë gati 100% sipas asaj që komunikoi edhe kryeministri Rama. Fermerët e bujtinat e kësaj zone për ta kthyer Tepelenën në një pikë le të themi kryesore të lëvizjes së turistëve. Ky të paktën ka qenë edhe njoftimi nga ana e kryeministrit Edi Rama lidhur me këtë çështje.